Demokratët e rithemelimit nuk bëjnë dallime mes të majtës e të djathës, kur vjen puna te mosbindja civile brenda kuvendit. Këtë e provojnë në kuriz opozitarja Flutura Açka, e cila ndjek linjen e Lulzim Bashës. Përpjekja e saj për të mbledhur Komisionin Parlamentar për Arsimin dhe Mjetet e Informimit Publik, me pranim fizike të deputetve, hasi në reagimin e ashpër të grupimit tjetër të demokratëve. Insistimi i saj për të vijuar mbledhjen pavarësisht këtij sherri mes demokratësh, kaloi në akuzën ndërmjet Gazmend Bardhi dhe Flutura Açkës. Për leshja ndërmjet tyre bëhej në sytë e socialistëve, që duket se po shijonin shfaqjen e radhës të ofruar nga kampi opozitar. Në finale, grupimi i Bardhit i arriti qëllimit, duke shkëputur fishën e transmetimit të komisionit. Flutura Açka duket se nuk e ka përdiu sjelljen e kolegëve opozitar dhe kërkoi të sqaronte se mbështeste kërkesat për komisionin hetimore, po jo strategjinë e kaosit. Personalisht e shoh si një gest jo të mirë dhe jashtë detyrës time si deputete që të dalë në rrugë, në korridore, të përtasë në korridore, qovë në komisione, dhe të mos bëjt dhe tyrën time të tregoj shqiptarve se ku e ka plagën kjo qeveri. Në kratë Flutura Açkës doli Lulzim Basha, ku në rrjetet sociale akuzoi për dhundaj grave. Tur për këta burres të vegjel që mendojnë se duke sulmuar zonjat me dhuvë verbale, tregojnë forcë. Kjo vetëm provon se sa të dobët janë. Fjalet e Bashës duke se nuk i tingulluan mirë Bardhit, që gjithashtu kundërpërgjigj duke folur për burrëri. Tentativa për të provokuar me normalitet të rem i kolegëve të opozitës nuk mund të jetë kur strategjia e një opozitari. Ajo është vetëm strategjia e një të paburri që vetë ri në shtëpi e kujdeset të shtojë katet në kulla, ndërkohë që keq përdor për fasadë të pazareve në kurisë të demokratëve, dëshmërinë e disa zonjave deputete që vazhdojnë të besojnë gënjeshtrat e tij. Për situatën e krijuar në Komisionin për Arsimin dhe Mjetet e Informimit Publik, reagoi dhe kryeparlamentare Lindita Nikolla, e cila dënoi sjelljen e deputetëve Bardhi dhe Noka.